Аз Диас Кандришуаров. Аз ни пресия, аз ни пик, аз ни чендрим, но Кандришуаров. Lulzim Basha mohoi akuza se po mbështetje di Ramën duke mos e konsideruar ndryshimin e sistemit zgjedhor të një rëndësie prioritare. Lulzim Basha theksoi edhe një herë idenë e tij mbi reformën zgjedhore dhe çështjen e sistemit. Unë personalisht, po ju a them edhe një herë, preferoj majoritarin e pastër. Nuk kam absolutisht asnjë problem me sistemin e listave të hapura apo listave kombëtare. Ta zgjedhin shqiptarët çfarë sistemi duan. Po të dojle të zgjedh edhe Edi Rama, natyrisht Edi Rama. Pas kësaj vjen gjithmonë një por nga demokratët duke i lexuar prioritetet e tyre në rekomandimet e OSBE-o Dirit. Mos ken asnjë iluzion se çdo sistem do të bjerë, do të jetë një zhgënjim edhe më i madh pa e ndarë politikën nga krimi, pa larguar paratë pista, pa ndëshkuar krimet elektorale. Teksa ritheksoi preferencën e tij për sistemin zgjedhor, ndryshimin e tij nuk e përjashton, por nëse të tjerët do të zgjedhin ta ndryshojnë. Kush të dojtë azjet? Partia Demokratike ka fituar me majoritar të pastër, ka fituar me majoritar me korekcim proporcional, ka fituar me proporcional. Nuk është problemi sistemit. Problemi është nëse zgjedhjet e ardhshme do të jenë zgjedhje ku do vendosin shqiptarët, apo zgjedhje ku do vendos prap krimi organizuar. Katër kryebashkiakët e 30 qershorit të identifikuar nga Partia Demokratike me rekorde kriminale i sjellë si argument. Si zgjidhet kjo? Çfarë sistemi do ta zgjidhim këtë ne? Problem sistemi është ky, natyrisht jo. Teksa këmbgul për përfundim të reformës zgjedhore në zbatim të kushteve të Bundestagu Gjerman, Basha zeron mundësinë e takimit me Edi Ramën, duke theksuar nevojën e gjithëpërfshirjes. Nuk ka përndodhur diçka e tillë. Natyrisht që ky nuk mund të jetë një proces tavolinash të mbyllura e dhomash të errëta. Miti i uljes së kryetarit të opozitës me kryeministrin zgjidh gjithçka ka rënë. U provua. Dhe çfarë ndodhi? Unë ju përmbajta marrëveshjes së 17 majit, ndërsa Edi Rama vodhi më shumë vota se kurrë më parë. Prandaj, në këtë drejtime dhe SPAK detyrat i ka të qarta sipas kreut të Partisë Demokratike. Shitjen e votave, koncesionet korruptive të kësaj qeverie. Kto janë testi i madh i vërtet nëse kemi apo s'kemi SPAK. PD kërkon zgjedhje të parakoshme vendore dhe parlamentare përmes një qeverie dhe një kryeministri kujdestar të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Krahas reformës zgjedhore, Basha deklaroi se në vijim Partia Demokratike do të shpalosë atë që e quan programin ekonomik më ambicioz në 30 vite. Ai theksoi se ekonomia e vendit ka rënë në gremin dhe se tërmeti 26 nëntorit zbuloi inekzistencën e shtetit. Asnjëra prej këtyre s'ka ndodhur, as faturën nuk e dim. Njerëzit po ngrihen jashtë.